Esselamu alejkum. Një burr i moshuar ishte ulur dhe po qetësohej pranë një bregu të lumit. Teksa po qetësohej dhe ishte duke qëndruar i ulur, syt i zun tek një mace, e cila kishte rënë në ujë dhe po orvatej që të dilte nga aty. Ndërkohë, teksa ajo përpiqej të dilte nga lumi, rrjedha e ujit e shtynte atë. Dhe burri i moshuar veproi atë që instinkti i tij i thoshte. Ai përveshi duar dhe këmbët dhe u fut në ujë, në mënyrë që ta nxjerrte macën nga aty. Por sapo zgjati dorën që ta kapte macën, maca e gërvishi atë. Instinktivisht, ai tërhoqi dorën nga dhimbja që shkaktoi macja dhe u tërhoq paksa. Mirpo, përsëri i vinte keq nga që macja po mbytej dhe bëri tentimin e dytë që ta shpëtonte macën. Por edhe për shpëtimin e dytë apo tentimin e dytë, macja përsëri bëri gërvishin e saj, madje edhe më të thellë. Ai përsëri u tërhoq paksa mbrapa, por bëri edhe tentimin e tretë, nga që macja po mbytej, dhe plaku filloi ta bëj tentimin e tij të tretë. Dhe sapo bëri lëvizjet apo tentimet e para, aty afër ishte edhe një spektator, një njeri i cili tërë këtë ngjarje kishte vëzhguar me kujdes. Dhe ndërkohë që plaku filloi ta bënte tentimin e tretë, ai thiri me një zë: "O plak, a nuk mblodhe mend dy herë dhe përsëri përpiqesh që edhe herën e tretë tentosh ta shpëtosh macën?" Mirpo plaku nuk ja vari shumë. Nuk është se ai nuk e dëgjoi kritikën, mirpo i tër fokusi i tij ishte që ta shpëtonte macën. Dhe këtë i arriti. Ai e nxori macën nga uji. Dhe burri i moshuar, pasi që doli nga uji, e la macën të lirë dhe i u drejtua njeriut i cili ishte duke vëzhguar tër ngjarjen dhe i cili i ia dha kritikën. Dhe ky i ia ktheu: "O njeri, nga natyrshmëria ime është që të solidarizohem me tjetrin, dhe nga natyrshmëria e macës është që të më gërvish. Pse më detyron mua që të përvetsoj natyrshmërinë e tjetrit, kur natyrshmëria ime është e tillë? Njerëzit duhet trajtuar si pas natyrës tënde dhe jo si pas natyrës së tyre, pavarësisht çfarë do qofshin trajtimet dhe sjelljet e lënduesve. Mos u avër veshin zërave të ndryshëm të cilet përpiqen që ty të zhveshin nga vlerat e tua sublime me preteksin se ata, pra të tjerët, nuk i meritojnë mirësitë e tua. Kur jeton për të gëzuar të tjerët, në fakt ti po e gëzon veten tënde."